le të hym pak në këtë seri sulmesh që nga sa duket shteti i Iranit ka organizuar kundra vendit ton. Çfarë domethënie ka e gjitha kjo? Çfarë synohet që të arrihet për nga ta përmes tyre? Fundja çfarë po ndodh se duhet kuptojmë pak më shumë. Po quhen sulme kibernetike. Shqipëria ka qenë nën efektin e këtyre sulmeve. Dhe nuk është sulmi i parë, kanë qenë dhe sulme të tjera. Dhe është vetëm fillimi i sulmeve dhe jo fundi i tyre. Sepse kjo ka nisur, është një luftë kibernetike fillimisht, po mund të jetë luftë hibride, e cila mund të pasojë edhe akte terroriste. Ka gjithmonë motive pse ata duhet të jenë përqendruar tek Shqipëria dhe disa vende si Shqipëria, përfshirë dhe Kosovën. Por në veçantë Shqipëria, për shkak të prezencës në territorin shqiptar të opozitës iraniane, e cila ishte Shqipëria i vend që i hapi portën dhe krijoi mundësinë për të qenë. I pari Iranit e ka quajtur këtë një vend i vogël diellzor, një vend armik. Ajatolla, e ka shpallur këtë gjë dhe kjo pastaj sigurisht kur një vend e shpall armik, siç është edhe Rusia ka shpallur listën e vendeve armike Shqipërinë. Pa tjetër duhet kesh edhe reagime se nuk mjafton pjesa e propagandës, apo pjesa e diplomacisë, apo pjesa e sulmeve, presionve që kryohen, po janë dhe reale. Fakti që i jemi në sulm, të regon dhe njerë që nuk është më një imaginat, lufta me ta është konkrete dhe tashmë ka filluar. Zoti Sota, jeni duke thënë me këtë që Shqipëria duhet ta kishte marrë më seriozisht kërcënimin që vinte nga Irani, që nga përmendja një vendi djallëzor, po themi që duhet ishim më të përgatitur ndaj diçka si kjo? Të gjithë besojmë tek shteti dhe presim nga shteti, dhe sigurisht shteti çfarë është një strukturë e cila mban në këmbë sigurinë kombëtare, mban në këmbë ekonominë, drejton dhe harmonizon politikat e zhvillimit të një vendi në radhë dhe mbi të gjitha është siguria kombëtare. Patjetër i duhet të ishte marrë seriozisht, por nëse nuk është marrë në atë kohë, duhet të marrë tani sepse pasojat mund të jenë të rënda. Nëse deri më sot themi që i përballuam sulmet, arritëm të kishim dëmë të vogla, jo shumë të konsiderueshme, falë edhe bashkëpunimit me faktorë të tjerë aq të fuqishëm siç janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, por kjo do të thotë që do jetë një luftë në vazhdim sepse lufta kibernetike vjen dhe ndërlikohet, pra aq kohë sa gjithmonë është në zhvillim e sipër. Ju po thoni që lufta sapo ka nisur, pra mund kemi ndoshta edhe sulme të tjera të vazhdueshme. Sa të përgatitur jemi ne për këtë gjë dhe nëse do të flisnim për dëme, cilat janë dëmet deri në këtë moment që ne flasim përveç faktit që janë paralizuar doganat? Përveç paralizimit apo ndërprerjes së përkohshme të disa shërbime, siç ishte edhe rasti i Albania, ne nuk e dimë masën e dëmeve që shkaktuar, sepse nuk e di sa informacion derisa ata kanë depërtuar, kanë hyrë dhe bën një depërtim brenda sistemeve tona të mbrojtjes, tregon duhet të presim për të parë sa ka qenë masa e dëmit. Do të thotë sa të dhëna sensitive janë në duart e kundërshtarëve tanë. Sepse problemi kur bëhet një sulm kibernetik është lufta midis mbrojtjes dhe sulmit. Sulmi presupozon që të thyej sistemin tonë mbrojtjes duke rrëzuar kodet, të depërtojnë brendësitë të tij, ti dëmtoj të mbledh informacionin, ta ruaj dhe ta përdor atë për qëllime të mëvonshme. Këtë gjë nuk e dim sepse informacioni për këtë gjë nuk është për publikun, por për publikun është ajo që u ndërpren shërbime dhe pra aq sa u ndërpren këto shërbime qytetarët u ndjen në vështirësi. Siç ndjehen tani në dogana, siç u ndjen në pikat kufitare, siç janë ndjerë në mungesën e shërbimeve të Albania e tjerë. Pra nuk kanë ndjerë ndonjë pasojë më të rëndë, të cilat sigurisht duhet të merren në konsiderat sepse sulmet kibernetike patjetër kanë dhe pasojë të tjera. Qartë. Cilat janë këto? Cilat mund të ishin sepse janë kostot në fakt që përveç kostove. Ka një gjë që ndjeshi shqetësuar edhe të prishi punën për Albanian është një gjë. Por që të rrezikoj jetën edhe mënyrën e jetesës dhe sigurinë, po themi edhe fizike qytetarëve është diçka edhe më e rëndë. Cilat mund të ishin disa prej pasojave në rast se fjala vjen marrim një skenar të gabuar, ku ne e marrim let. Çfarë mund ndoste që do të ishte me të vërtet me pasoja të ndjeshme? Sot e zhvilluar është shumë lufta hibride. Përveç luftës kibernetike, janë edhe sulme terroriste apo aktivitetet të tjera që mund të organizohen nga vëndet armike. Prandaj, këto janë paralajmërime për të reguar që vëmendja ndaj sigurisë kombëtare dhe sigurisë objekteve të rëndësisë veçantë, aty ku rrezikohet jeta dhe ekonomia e qytetarëve shqiptar, duhet marrë shumë seriozisht sepse
jemi në një luftë të shpallur tashmë dhe një luftë të filluar. Në qoftë se ambasada e Iranit deri në një farë kohë ka qenë qendra e spionazhit apo e aktiviteteve të tyre nën petkun e veprimeve diplomatike, arriti disa herë duke shpallur duke i nxjerr jashtë territorit shqiptar të padëshiruar të ambasador deri në mbylljen finale të ambasadës. Pra sot nuk kemi më marrëdhënie diplomatike, i kemi ndërprerë këto marrëdhënie diplomatike dhe jemi përballë një armiku të jo vetëm të shpallur, por të rrezikshëm. Sepse Irani përdor disa grupe hakerësh ose grupe që bëjnë sulme kibernetike, të cilët nuk janë vetëm irakiane, në iraniane, siç ka qenë edhe grupe të shteteve të tjera, por që përdoren nga Irani, financohen nga Irani dhe mbështeten nga ata.